Ministria e Punëve të Brendshme në Tetov njoftoi se zyra e jashtme për çështje penale Gostivar ka ngritur kallëzim penal kundër personit me inicialet SM 53 vjeç nga fshati Negotin, komuna Vrapçisht, për shkak të ekzistencës së bazave të dyshimit për kryerjen e një vepre penale vrasje. Konkretisht, më 9 dhjetor 2025, JM 34 vjeç nga rajoni i Gostivarit ka raportuar se nëna e tij, HA 53 vjeç nga fshati Raven, rajoni i Gostivarit, ka dalë nga shtëpia dhe më vonë në kamerat e sigurisë ka vërejtur se më 7 dhjetor 2025 ajo ka hipur në një automjet pasagjerësh Fiat, për çka është bërë e paqasshme në telefon. Ai gjithashtu ka raportuar se në kamerat e sigurisë ka vërejtur se natën midis 6 dhjetor dhe 7 dhjetor SM ka hyrë dhe ka kontrolluar shtëpinë e tij dhe se janë marrë para nga dhoma. Më 11 dhjetor në orën 2:15 SM u privua nga liria me dyshimin se e kishte detyruar HA të largohej nga shtëpia me të. Pas marrjes së masave në lidhje me rastin, pas verifikimit të video regjistrimeve, u përcaktua se i pandehuri kishte dhënë deklaratë të rreme në stacionin policor. Njëkohësisht, nga lista e thirrjeve të pranuara, u përcaktua se HA e kishte kontaktuar për herë të fundit më 7 dhjetor 2025. Më vonë, me urdhër gjykate, u krye kontroll në shtëpinë e SM, pas së cilës edhe gruaja e tij, GV 48 vjeç, u privua nga liria. Në një intervistë zyrtare në stacionin policor, G.V pranoi se burri i saj, S.M, e vrau H.A me armë dhe tregoi vendin ku ishte varrosur. Pas kësaj, oficerët e policisë nga zyra e jashtme për çështje penale në Gostivar, në një prani të prokurorit publik inspektuan vendin në afërsi të fshatit Negotin, ku u gjet trupi i H.A me urdhër të prokurorit publik. Trupi i pajet është dërguar në obduksion. Ndërkaq, prokurori publik nga Prokuroria Themelore Publike e Gostivarit gjatë natës kreu ekspertizë në territorin e fshatit Negotin të Gostivarit, ku është urdhëruar për autopsi si dhe mbledhjen e gjurmëve nga vendngjarja. Prokurori publik nga Prokuroria Themelore Publike e Gostivarit gjatë natës kreu ekspertizë në territorin e fshatit Negotin të Gostivarit, ku u gjet trupi i një personi të vdekur ende të pa identifikuar, i varrosur në një grop. Për shkak të dyshimeve se mund të bëhet fjalë për një grua e cila ishte raportuar më herët si e zhdukur, me indikacione se ishte privuar padrejtësisht nga liria, prokurori publik urdhëroi autopsinë dhe identifikimin e trupit të pajet, si dhe mbledhjen e gjurmëve nga vendngjarja. Nga prokuroria theksuan se gjatë natës u ndërmorën disa veprime hetimore, pas së cilave ndaj një personi të dyshuar është caktuar masa e ndalimit të shkurtër prej 48 orësh për sigurimin e provave, ndërsa një person tjetër është mbajtur në ndalim dhe ndaj tij po kryhen verifikime. Ndërkaq, me urdhër të prokurorit publik po ndërmerren veprime për zbardhjen e plotë të ngjarjes.